سكر الشباب جنون والناس فوق ودون وللأمور ظهور تبدو لنا وبطون سكر الشباب جنون والناس فوق ودون وللأمور ظهور تبدو لنا وبطون Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli më i mirë i njerëzimit, të cilin Zoti xhaleshanuhu e ka dërguar për ta shpëtuar këtë njerëzim, i cili padyshim po ishte në mesin tonë sot, do të mund të rregullonte problemet e dunjas, qoftë edhe duke pirë një kafe. Njerëzit mundohen ta sulmojnë Islamin si fe, jo e butësis, si fe e rreptësis, si fe e terrorizmit, si fe e cila ngjall dhe nxit keq trajtime të ndryshme, keq sjellje, vrazhdësi, forcë e tjera e tjera, kam zgjedhur si temë për të folur të kundërtën e asaj që e pretendojnë edhe e shpifin për Islamin dhe për profetin e Islamit këta njerëz. Pra, kam zgjedhur si temë ju më bua prej atyre njerëzve që populli thotë se me ty filonin në shtëpi 40 ditë nuk çka në shtëpi ja marr. Nuk ban më u bë i butë për shkak se nëse bashi but, kjo është dobësi. E thot tash është një kohë që njerëzit nëse bashi but t'hypin në kry, t'hypin në qafë, kret njerëzit silën keq me ty, t'marri në përkam, sot për mukon me jetu, për me mujt me përparu duhet mukon i rept, se njerëzit t'marri në përkam. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ما بعد سباري الله سبحانه وتعالى فلندرين نغا سبت ما يشي مريتان لفضات دي فلندريمت باتش الله لفضات تزوت تشوشن بي تدرقور انتون محمد عليه الصلاة والسلام بي فاميلين دي شوك تتي دن بي جفت تتسلة تباسوين سنشريش تروغن ترسوار نغا پيغمبر عليه الصلاة والسلام باستاي ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrje, gjithashtu i falenderoj organizatorët të cilët janë bërë shkaktar për të na tubuar në këtë vend, i falenderoj edhe hoxhallarët të cilët kanë ardhur për të nderuar këtë tubim dhe për t'i thonë fjalët e tyre të cilat i thanë dhe mendoj se janë fjalë të vlefshme, shpresoj të kenë qenë edhe të dala për hyrje të Allahut subhanahu wa taala dhe t'i shkruaj Allahun në peshojat e punëve të mira të tyre. Duke pas parasysh se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli më i mirë i njerëzimit, të cilin Zoti xhaleshanuhu e ka dërguar për ta shpëtuar këtë njerëzim, i cili padyshim po ishte në mesin tonë sot, do të mund të rregullonte problemet e dunjas, qoftë edhe duke pirë një kafe, siç e përmendin edhe disa filozofë perëndimor jo musliman, ku cekin se ai ka qenë shembulltyr i cili duhet pasohet, nga se nëse ka mund të rregulloj tër botën para 1400 viteve, atëherë do të mund të ta bënte një gjë të tillë edhe sot, duke pas parasysh se mjetet e informimit dhe të komunikimit janë më të lehta dhe më të mundshme. Jemi në një kohë kur njerëzit, shumica atyre e keq kuptojnë Islamin, disa të tjerë kuptojnë realitetin e Islamit, por dëshirojnë ta anashkalojnë, qoftë për interesa private apo të detyruar nga të tjerë që ta bëjnë një gjë të tillë. Pra, njerëzit jetojnë sot ose me ignorancë për Islam, ose me njohuri për Islam, por dëshirojnë të mohojnë të vërtetat realitetin e Islamit, realitetin pozitiv, duke inveshur shumë gjëra negative, për çfarë? Vetëm për interesat e tyre private. Pra Islami është fe të cilën Allahu Gjeleshanuhu e ka dërguar për mbar njerëzimin dhe profeti i këti, kësaj feje, është mëshirë për mbarë gjithësinë. Wa ma arsalnake illa rahmeten lil alamin, ku Allahu ka thënë se nesë të kemë dërgu tjetër ty vetëse rahmet mëshirë për kretë njerëzinë, për kretë gjithësinë. Pra, në të futën muslimanët dhe jo muslimanët, kafshët dhe shpezët, edhe bile bimët dhe gjallesa tjera që ekzistojnë në këtë gjithësi. Të flasim në përgjithësi për jetën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Nuk e mora atë guxim për shkak se e di që nuk do të mujmë ia dhon hakun, nga se nuk folet për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam në një ligjëratë e cila do të ketë disa minuta, pa marr parasysh sa është e gjatë ajo. Pra nuk mujmë ia dhon hakun, nga se ai ka qenë më i madh se sa një ligjëratë, ku për jetën e tij janë shkruar libra dhe libra, vëllime dhe vëllime, të cilat po ti tubonim
pamëdyshe do ta mbushnin një bibliotekë të tërë me libra për jetën, personalitetin, cilësitë dhe të mirat të cilat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka posëduar. Andaj duhet të zgjedhim diçka nga jeta e tij. Duhet të zgjedhim vetëm qoftë edhe një veti për të fol, pasi nuk mund t'i flasim që të gjitha. Duke pas parasysh këtë fakt, edhe faktin tjetër se jetojmë në një kohë kur njerëzit mundohen të sulmojnë islamin si fe, jo e butësis, si fe e reptësis, si fe e terrorizmit, si fe e cila ngjall dhe nxit keq trajtime të ndryshme, keq sjellje, vrazhdësi, forcë e tjera tjera, kam zgjedhur si temë për të folur, të kundërtën e asaj që pretendojnë edhe e shpifin për islamin dhe për profetin e islamit këta njerëz. Pra, kam zgjedhur si temë butësia. Butësia, thjesësia, të cilën edhe e kemi quajtur butësia, obligim fetar dhe arritje për çdo sukses. Me fjalën butësi, është për qëllim që njerëzit të janë të butë, të marrin punët sa ma letë dhe të kryejnë ato në formën më të mirë, më të bukur të mundshme. Në një fjalë të tij pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë: "Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u an shay'in illa shana." Hadith të cilin në gjuhën shqipe do ta përktheni me këtë fjalë: butësia, kudo që gjendet ajo zbukuron, ndërsa nga çdo send që largohet ajo vetë se shëmton. Këtë hadith të cilin e shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij numër 2594, po ashtu edhe Buhariu numër 6030, edhe Muslimi 2592 në një rivajt tjetër, dhe atë Tirmidhiu e shënon me numër 214, edhe flet rreth tij Albani në silsilat sahiha 523, pra me numër 523, qëllimi është të përmenda këto nga se shpresoj që të përfitojnë ata të cilët janë në rrjedhat e këtyre haditheve, i përmenda këto referenca. Të gjithë këta dietarë të cilët e përmendin këtë hadith, shënojnë me plot bindje dhe plot gojë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i butë në fytyrë të tokës. Resulullah sallallahu alaihi wasallam rreth butësisë e ka folur këtë hadith i cili është bosht rreth të cilit sillet kjo veti. Pra ky hadith flet në masë madhështore, në formën më të vlefshme dhe më të mirë për butësinë, se çysh duhet me qenë muslimani i butë. Muslimani nuk duhet me qenë i vrazhdët, muslimani nuk duhet me qenë i egër, muslimani nuk duhet me qenë i mrolur, muslimani nuk duhet me bërtit, muslimani nuk duhet me usjell keq me të tjerët. Nuk guxon nëse dikush i ka bë keq, ky më ja kthy me të keqe. Ngase në islam nëse dikush ty ta ka thy xhamin, qoftë të makinës apo të shtëpisë, nuk do të thotë që edhe ti t'ia thash xhamin e shtëpisë ose të makinës, ngase në islam e keqja nuk kthehet me të keqe, por kthehet me të mirë. Pa marr parasysh ty çfarë inatit ka kap, pa marr parasysh ti çfarë mllëfi ki ndaj atij personi dhe sa e ke marr në inatat person ose në zët. Ti nuk guxon me qen i rrept, nuk guxon me qen ti i ashpër, duhesh me qen i but, nga se kudo që e vendos butësin, ajo vetëm sjell punë të mira, ajo vetë se të kënaq, edhe ty të bën musliman të devotshëm, me cilën do të fitosh, pra me këtë sifat do të fitosh shpërblimet e Allahu xhaleshanhu. Andaj, themi se, fillimisht duhet të them, njeriu duhet me qen i but, sepse butësia është obligim fetar. Po du me thonë me këta ma thjesht edhe shqip, ti me qeni but, nuk do me thonë se e ki tipin e but edhe tash jam i but. Nëse ki tipin e rept, tash jam i rept edhe s'kam qka me bo. Nuk është me qeni but në qeftonin ose temen, po flas mas pari për vetën e parë, për vete. S'do me thonë unë, nëse muj mu boj but mirë, nëse s'muj mu boj but, s'ka gajla dhe pëse mi shtirë. Jo, ti nuk ki me zgedh këtu edhe unë. Së mund nga me zgedh, apo dojmë u botë but ashtë shtirë. Na pa tjetër e kemë obligim me qëndë but, me qëndë sjellshëm edhe njerës të mirë. Qaqë të mirë sa kur të nashojnë fëmit në rrugë, edhe kur të nashojnë komshit në rrugë, edhe njerëzit e tjerë me na dash njeve me thonë, po vjen filani shqyqyr që po vjen se kjo është njeri sjellshëm edhe i but, edhe muj me nru lafe me ta. Mos me qenë prej atyre njerëzit që kur të shojnë fëmit, ose njerëzit në rrugë me thonë kuku për mund që ka u takova me këta se kjo të lodhë, këtë shurdhan, këtë mytë, këtë bërtet, këtë përlahësh me ta, këtë diçka. Pra, edhe me dasht njerëzit kur shohin ty rrugës, edhe fëmijët bile me dasht edhe kur shkon dikun te kuqija, te mysafiri, etj., me të prit edhe me u kënaq ata njerëz që ti u ke shku në familje, ju ke hyn konak. Ju më bua prej atyre njerëzve që populli thotë se me të hyn filanin në shtëpi 40 ditë nuk të shkon në shtëpi ja marr.
Nuk ban me u bon peq atyre njerëzve, ne si muslimanë, duhet me qenë të butë në mirësjellje, duhet me qenë të butë në tregti, duhet me qenë të butë mësusi me nxënësin normal në atë suaza sa i lejohet mësusit, jo nxënësi me hyp në shpinë, mësusit vetë. Por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se, një njeri ka qenë shumë i butë me borxhilitë e vetë, ka pas pasunie dhe ju ka dhonë njerëzve të borxh, kur i ka ardhë vakti me këthy borxhin ata njerëz, ju ka cakat në derë, edhe ju ka thonë, ama ke bon gati borgjin. I kanë thonë atas dikush po, dikush jo, i kanë thonë, a ban me prit edhe naj dit? Ka thonë, prit një edhe naj dit. Po ju presë edhe naj dit për hatër të Zotit. Ka bon rahmet o boj but me ta. Allahu, Gjeleshanu, kure ka gjykuat njeri, kur ka vdek, i ka thonë, a ke bon e sen për mu? Thët po, Zot, i kum lon njerëzit, ju kum dhona fat atëherë kur kanë, kur s'kan pas tolla me mikthy parët edhe për hatër tan, jëm boj but i selshëm, nuk jëm broj vrajshdet me ta. Atër Allahu thot, nëse ti e boj but me ropët e mi, me njerëzit, me shokët e tu, me bërgjlit e tu, unë e kam u boj but me ty, qësh ja u ke falë ti aty në borgjë nëse ja u ke vonu, edhe unë e ty kam e ti falë gjënahët, edhe është bosh kaktar ajo butësia, ajo thjeshtësia ti, është bosh kaktar me shtin gjënët. Pra pejgamberi për thot alejhi salatu vesselam, butësia kudo që gjendet ajo zbukuron. Fjala butësie shpjegum se çka do me thonë. Pra të krejt e dim, nuk ka nevoj me prunë definicion rrjedh nga kjo fjalë, do me thonë kështu, krejt e dim me qani butë. Me qani butë me komshit, me fmit, me gjithë, me i marë sanët sa ma letë, sa ma bukur dhe sa ma këndshëm, pa pas nevoj me ofendu, pa pas nevoj me bërtit, pa pas nevoj me utregu imrolur edhe ofendus me të tjerat. Pra butësia është obligim, fetar pa përjashtim. Nuk ka arsye kërkush me thonë se, une kam tipin trept. Unë jam që si tipi që veç bërtas, ose veç nervozohëm. Jo, në islam nuk ka arsye kërkosh që me thanë, unë nuk jam, nuk muj mu boj but. Qashtu e kam vetë personalitetin. Qasi njerë jam që s'muj mu boj sjellshëm. Jo, në momentin që dush me ju nënështru Allahut, në momentin që dush me u bo muslimani devotshëm dhe me praktiku fen, ti e ke obligim. Qështë e ke obligim mu falë? Qështë e ke obligim ma gjeru, një prej obligimeve është edhe me qeni but, me qeni sjellshëm. Pa marë parasysh mendja e se cilit apo e dikuj prej neve, qka mund me pjellë, qka mund me mendu me thonë, jo se unë, s'muj me uboj but se tipin na kemi familjarisht, babam ka bërtit, babgjyshi ka bërtit, na e na konë gjithë tipa që kena bërtit. Jo, nuk i arsye ti me uboj njeri i vrajshdët, njeri i ashpër, masit, që ta kupton se butësia është obligim fetar me të gjithë njerëzit, si që do ta spjegojmë pak më vonë. Po ka njerëz të cilët mendojnë se nuk ban më u bo i but, për shkak se nëse bosh i but, kjo është dobësi. E thot tash është një kohë, që njerëzit nëse bosh i but, të hypin në kry, të hypin në qaf, kret njerëzit silën keq me ty, të marrin në për kam, sot për më konë me jetu, për me mujt me përparu duke më konjë rept se njerëzit të marrin në përkom. Ka njerëz të tilë që qështu mendojnë. Në thot mendojnë se sot du të më bëj i shtire dhe jashpër për më ju bëj balt të tjerve. Për ndryshe të marrin në përkom tjertë. Kjo nuk është e vërtet. Pse? Nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam po thot, kujt nuk i jepet butësia, nuk i është dhën as pak mirësi. Do thotë, nëse don me pas mirësi në dynjë dhe në ahiret, duhesh me çani but. Normal, do ta shpjegojmë na dallimin mes butësisë dhe dobësisë. Ngase ka dallim mes butësisë, me çani sjellshëm me të tjerët, edhe me çan i dobët para të tjerëve. Këto do ta shpjegojmë pak më vonë, do thotë, jo në këtë pikë. Andaj, nuk ban me mendu tjetër kush se sot nëse bëhesh i but, të tjerët të shkelin edhe lozin me ty si çdojnë. Jo, kjo s'është e vërtet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, kush bëhet i thjesht dhe i but për hir të Allahut, Allahu ka më ngrit dhe ka më dhën pozitë para të tjerëve. Ka më dhën pozitë autoritet dhe respekt nga të tjerët. Nga se njerëzit e sjellshëm të gjithë i respektojnë, se ti kur bëhesh i sjellshëm, ti në fakt je ke bë obligim atij tjetrit, më u bën dhe ai i sjellshëm. Sa për ilustrim, po ta përmendin një shembull nga jeta praktike. Nëse je prej personave që i përshëndet të tjerët, kjo nën kupton se ti je i butë dhe i sjellshëm me ta. Ka raste kur të tjerët ty nuk të përshëndesin, nga se ju rritet aty në mendja edhe mendojnë se kur ti po i përshëndet ata, mendojnë se kush janë bë ata dhe mohën kokë lart para teje. Por personat e tillë nëse vazhdon ti përshëndesësh 1 herë 2 3 ka me u thyë edhe ai dikur edhe fjala mirë, sjellja mirë ka me zbutë edhe atjetrën. Ka pas rast që një personi tun
23 herë kom përshëndet me radhë. 23 herë nuk ma ka kthyr përshëndetjen. Jo më një herë, 23 herë, por me kalimin e ditëve, sot e kom pa kën përshëndet, s'm ka përshëndet. Nesër, mas 3 dite, mas 1 javë, mas 2 dite, e kom numru 23 herë kom përshëndet, s'ma ka kthyr përshëndetjen. Për 24-ën ma ka kthyr përshëndetjen dhe sot e kësaj dite ai vazhdon të më përshëndes muaj i parë. Do thot, unë kur gjën nuk kam humb se kom përshëndet 23 herë. Mirë, po duhet me pas shumë kujdes me e thyr shejtanin. Nga se ne kemi një cilësi të keqe, si popull që, nëse një herë, dy herë, tri herë përshëndesim dikan, edhe s'na këthena i përgjigje neve, qka i thojmë na për s'katërti, ne për fatë kesh thojmë që, unë nuk ja këthej, nuk e përshëndes për s'pesti, për arsye se, nëse unë e përshëndes për herën e pes këta, atër ati rritët menja, kush është ai? Kush ai unë me përshëndet pesër? Kush është ai që unë me përshëndet pesër, ai mu mos me ma këthy përshëndetjen? Andaj du ma thonë, duhet kemi kujdes që të sillemi butë me njerëzit pa marë parasysh kush janë ata, sepse butësia është obligim të cilin ne duhet ta pasojmë dhe s'kemi arsye me thonë se nëse bëhem i butë, tjerët mu më keq përdorin mirësinë time. Për shëndetet tjetrin, bëhu i butë me ta, me kalimin e kohës të gjithat mirësia të butësi do ta respektojnë ty dhe do të duan ty. Fjala tjetër e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thotë: kuda që gjendet butësia. Fjala kuda, në jep me kuptu se butësin nuk duhet me pas veç me djalin tënë e me djalin e kishis jo. Nuk do në thot me pas veç me vlaun tënë e me kusherinin jo. Nuk do në thot me pas vetëm me njerëzit të cilit i ki për qef, ata cilit i ki për inati më smukon i butë. Jo, butësi do me thonë me dy gjera. Në gjdo pun me pas butësin, ja, edhe me gjdo njeri me pas butësi dy. Po du me thonë, që ti të jesh i butë me të gjithë, në të gjitha rastet, kur je mirë e kur je keq. Jo më koni but kur je në qef e më bojnë shtirë kur je nervaz. Ti të gjithë duesh me qeni but. Tjetra, me të gjithë njerëzit me qeni but, me miqt, me shokët, me ata që i dën, me ata që si dën, edhe me armiqt, thëtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me qeni but, po kur, kur e lyp nevoja. Tjetër është fronti i luftës, tjetra është koha paqes. Se cila kohë, se cili moment, se cili qast i ka regullat e veta, nuk guxon ti me marrë dhe me mbyt një armik, qoftë jo të festane ose jo të kombit tënë, në një kohë paqeje, ku njerëzit janë në rahati dhe në sjelljet mirë edhe kalojnë jetë lumtur. Nuk është ajo koha ti me tregu rreptësi ndaj ti, edhe atëherë duhesh me kallëzu butësi edhe pse ki armik. Kur është koha e vrasdhësisë edhe koha e forcës, atëherë kur është vakti i luftës, se cila kohë e ka vaktin e vetë. Kur nuk e ka vaktin e vetë, ti në origjinë, në bazë, duesh me pas që me qenë i butë me të gjithë njerëzit, mu ashtu si që ishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pra, nëse je i butë, Allahu Gjeleshanhu do të shpërblej me dy gjera. Një, do të shpërblej në botën tjetër me gjenetin Firdaus, me gjenetin e ti, për arsye se e ke kry një farz të Zotit. Farz, do me thonë obligim. E ke kry një obligim të Allahut, mu ashtu njejtë, pra, butësia është obligim. Njëjtë sikur se që është obligim Ramazani. Edhe pse Ramazani normale ka vlerën më të madhe sepse është shtyllë e fesë islame, por butësia është farz dhe konsiderohet prej veprave të vlefshme dhe lënja saj konsiderohet prej mëkateve të mëdha. Lërja, nga se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar me qenë i butë. Andaj fiton në botën tjetër sevap dhe fiton në këtë botë shpërblimin. Çfarë shpërblimi? Njeriu që i është dhënë butësia, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në bazë kuptimeve të këtyre haditheve që i përmenda, një jipet çdo sukses. Pra ki me pas sukses në jetë. Çdo punë që e ke nisë me të butë, ki me qu deri në fund. Çdo punë që e ke nisë me të keq, me të vështirë, me inati, me forcë, me zërë, atëherë nuk ki me mujt me qu deri në fund, edhe pse nashta ty ka me ta marrë mendja që ki me qu deri në fund se je i fortë. Je i fuqishëm, e që dhe në skaj, po jo se Allahu ka me t'i kriju që ashtu kushtët që ti ki me ngecë, ki me unalë, më sëtë nesër ki me dështu. Nëse fitan për hertë parë, ki me dështu për s'dyti, nëse fitan për s'dyti, ki me dështu për s'treti, nga se jeta është e gjatë dhe njëri nuk duhet me i marë punët me havë, nuk duhet me i marë punët me ashpërsi, nuk duhet me i marë punët me vrashdësi, por me thjesi dhe me butësi, sepse butësia ty bëhet shkaktar për me fitu në këtë botë edhe në botën tjetër. Ju e dini se, thot, edhe populli e përmend,
njeri i cili bën sabër gjithë fitan. Padyshim, prej sabrit është edhe me qenë i butë edhe i sjellshëm. Do ta përmendi se ka raste kur kjo butësi e ka vendin e vet të merituar dhe në anën tjetër vrasësia ka vendin e vet të merituar. Ndërsa nga çdo gjë që largohet, vetëse e shëmton. Butësia nga çdo sen që largohet e shëmton atë sen. Pra, nëse bash i rrept i vrasdhët me të tjerët, nuk i me pas sukses në fjalimin tënd. Një. Nëse bash si mësues i vrasdhët dhe jo i sjellshëm me nxënësit e tu, nuk do të kesh sukses. Edhe prindrit të cilët kanë qenë të vrasdhët me fëmijët e tyre, nuk kanë pas sukses në edukim. Pse s'kan pas? Nga se ai sa ka mujt mi majt në nësundim me forcë i ka majt. Në momentin që fëmija i tij o shboj Zoti dhe baba mas sune sundan edhe sune raf, suni bërtet. Atër djali ka dal pi dorës edhe me nze ka prit qatë dit. Pse? Se baba s'ka dit me edukun, nuk ka dit që shme majt e vladin e vetë, po e ka majt veç me forcë. Me forcë nuk e ka majt me dëbut. E nëse e manë me dëbut fmin, duke e eduku dhe duke e mush menën, ti fiton. Nëse fmin e mban veç me forcë, me kalimin e kohës ti me dështu ti në edukimin tanë. Se nuk është qëllimi që fëmija ytë mësë me e thuj gjamin e shpis, pëse tutët piteje, po mësë me e thuj gjamin e shpis, për arsye se ti me butësia ke mush menën se zban me thuj gjamin. Andaj, kura e kuptan se zban me thuj gjamin, këti në shpi, a nuk ke në shpi, a i s'ka me thuj gjamin. Kurse nëse ti, veç a i s'guzën me thuj gjamin veç prej teje, ti nëse shkan dikun edhe vënohësh, me vite ose me muj, a i ka me thuj gjamin se thot, nuk e dhej që zban me thuj, a i veç e di që sa baba muj me thuj. Andaj ti ke dështu në këtë edukim të fëmistan, nëse vetëm i marë ata me forcë e jo me butësi. Nuk i marë me butësi. Këtu erdhën tash te pika se, qëfar është dalimi mes butësis dhe dopsis? Butësia është me i marë senet në formën më të letë mundshme, por duke mos i lënë obligimet anash edhe mangu. Me ia dhon butësi do të thotë me ia dhon hakun gjërave që ashtu qysh e meritojnë. Ndërsa dobësia është hakun mos me ia dhon sanave qysh e lypin, po me shku me lënë mangu gjëra të cilat i ki obligim. Për shembull, nëse është obligim me fol për fenë e Zotit, me ju kallëzu tjerëve për fenë e Zotit, edhe dikush ashtu fol diçka keq, ti duhesh me ia kthy atë keqe, me e këshillu ato me fjalë të mira, me fjalë të buta, që kjo është butësi. Nëse shon ti edhe tutesh me fol, edhe atëra kur e ka ofendu fen, kjo është dobësi. Pra nuk ke fol ti pse je tut, ose e ke nini dobësin vetes, po guxon me u ballafaqu me tjetrin, që kjo është dobësi. Ndërsa nëse ai ka fol kundër fesë Zotit, edhe ti e quhe ke mbrojt fen e Zotit, po me të butë, me sjellje, me edukat, nuk e ke nënçmu kërkan. Ti në këtë rast je bo i but, ja ke dhonë, por nuk je bo frikacak edhe i dopt, nuk je bo i likësht. Aleikum salam. Andaj, e kanë pyti një djetar, më falni, Sufjan e Thëuriu, rahmetullahi alej, ju ka thonë në zonë sa vetë vetë qështu. Thët, qëfar thoni ju për butësin, qka është butësia? Ata pasi ishin në zonë sa të ti i thënë, o hoqë, në tregot ti, qëfar është butësia nga se ti din ma mirë? A ju tha, butësia është që ti veprosh të gjitha gjërat si pas masës së tyre. Do më thonë me masë me i vepru senet. Thot, ta vendosësh forcën ku e ka venin. Thot, gjithashtu, ta vendosësh forcën ku e ka vendin, respektin ku e ka vendin, me i respektu tjertë aty ku e ka venin me i respektu, kur nuk është me i respektu, nuk i respektan, si që është rasti i luftës e në gjashme me ta, thot me vendos shpatën në vendin e saj dhe me vendos kamgjiku në vendin e ti. Në më thonë, mësë me i të i kalu vendet e meritume. Këtu, për me kuptu ma mirë këtë që e tha ky djetar, një shembull do ta marë, thot, butësi është që nëse me shëriat islam, nëse njeri ju vjedhë, shumën e caktuar të parave që i bën dëm tjetrit me atë vjedhje, edhe nxihet nga shteti, jo nga individi, nga shteti, nxihet me ato para dhe konsiderohet hajdut, personit të tillë duhet me ja prej dorën. Kjo është, domethënë, butësia islami që e ka obliguar me ja prej dorën. Por butësia që me ja prej në vendin e duhur, e cila është, do të thotë, këtu në këtë pjesë të dorës. Jo, thot, nuk është dobësi me ja prej dorën deri në gjys, ose me ja kput krejt krahun. Kjo nuk është dobësi. Edhe pse
duhet të veprohet një ligj i tillë, thot me mas sipas rregullave islame. Ndërsa dobësia është njeriu i cili vjedh me anxan edhe mos me dënu, që kjo është dobësi. Edhe shembulli tjetër, nëse armikun në luftë e takon, atëherë është dobësi mos me myt atë në frontin e luftës me armës, me armë me pushkë ose me shpatë jenë luftë, edhe ti nuk dënë me vra atë, kjo është dobësi. Mirë po. Pra, butësi është, edhe pse e vra në ato, është butësi, po qësh me vra? Me vra në mënyrën, ma të leju me ma të mirë, jo me e marë me masakru, pra mës me te pru, as duke, e masakru, por as mës me elan, a i me bo që ka dënë me ty, që kjo është pra me zgjedh mesatarën edhe në kohën e luftës, me zgjedh mesatarën edhe kur e rejë fëmin tanë, me raf, me mas, me i bërtit me mas, as mës me elan, haqë se s'ka gajle se dopsi konsiderot të ti, as mës me të pru me kap me rej me grushta me shkelma, ose me gjuj djalin ose vajzen prej katit dyt, duke me ndu se nëse unë e rafi pak, atër unë jam njeri dopt, por pra me jadhon hakun se cilit send. Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem ishte i but me të gjithë njerëzit, dhe ti par të ti, origjinë në vetveten e tij e kishte butsin. Ja do t'i përmendim disa shembuj nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por para praktikisht do t'i ceki dy ajete pastaj nga hadithet e tij sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu në Kur'an, në surën Ali Imran ajeti 159, fa bima rahmetin min Allahi lint lahum. Vazhdon ajeti, thot në sa i të mëshirës së Allahut, usolla i but me ta, o Muhammed. Pra Allahu i tha se ti Allah i bën një rahmet të ti edhe ti usolle i but me ta, me kanë me shok të vetë. Pastaj edhe me armiq të vetë, Muhamedi sallallahu aleyhi sallam, ishte shpërngul prej Mekës Medine, mas 8 vjetë shkojnë Mekë, ja këshin marë me pasuni, me shpi, me gjdo sen, edhe i kishin dorë banorët e Mekës, nuk ju boni kur gjanë. Asë nuk i masakroj, asë nuk i myti, por të gjithve ju tha, ja u kum falë për i zotë zotit, krejt e keni të falë në gjdo sen që ka keni bon kundër meje, gjdo krimë dhe gjdo fajt që keni bon kundër meje. Ata si e ndëgjun që ta, të gjithë shkun të Muhamedi sallallahu aleyhi sallam, rënë pritëshin për me u bon musliman, që të gjithë pritë një në rënë me u bon musliman. Pra Allahu i tha se ti e bon i but me ta, si kur të ishe i ashpër dhe i vrash dhët me ta, ata do të largoheshin prej teje. Si kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pra, në Mekë, në raste tjera, të kish shkuar dhe të kish myt banorët e Mekës, atër kur i patë në durët e veta me bërë që ka të doje, a thua ata do të ishin ba musliman, ja kish myt dikuj babën, e dikuj vlaun, e dikuj djalin, e dikuj nanën, a i prind, ose a i e vladi që ati babës vdekt, a kish shku të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe me asgjat dorën me bërë musliman? Jo, a i do të kish të shpal luft për inatit, për hatër të babës ose të vllaut ose dikujt tjetër, edhe deri në vdekje do ta kish luftu. Pa marr parasysh a kish me fitu apo jo. Më rëndësi që ish bo armik i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me butësinë e tij ju afruan Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të gjithë njerëzit dhe nuk kalon 23 vjet vetë se ai e kryti misionin që nuk ka mujt me bë dikush me qindra vite. Po ashtu Allahu në Kur'an e këshillon Musën alaihi salam edhe vllain e vet Harunin. Ju thot me këto fjalë: idhheba ila Firauna innehu taga, fequla lehu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Shkoni ju të dytë, Musa dhe Haruni, te Faraoni. Faraoni kush ka ndëgju për ta, mendoj se gjithë kena ndëgju, ka jetu në kohën e Musës, ka qenë mbret i Egjiptit, dhe ai, pra Faraon, kanë qenë ndërtuesit e piramidave. Faraoni ka qenë aq njeri i keq, sa që i ka maltretu dhe i ka mbyt të gjithë fëmit meshe që kanë le, mashkujte, Benu Israelve që kanë linë, të armiqve ti i kanë bytë kurse i kalon gratë për robresha dhe për punëtore, për shërptore. Edhe i ka thonë vetës zëtë, thotë kush po lenë për juve, kush atë të vdekë, kretë të lumej, shiju që ka po bjenë, dili që ka po delë, që ka po përëndanë, une jam të urnu, une jam zëtë. Edhe njerëzit ju kanë falë faraonit pra e kanë konsideru zëtë. Kur kretë që to gabime, kretë që to shirkijate, që to mëkate, edhe këtë kufër që ka bën faraoni, kur e ka qenë Zoti Musën edhe Harunin me thirrje në fe faraonin, çka ju ka thonë Allahu? Shkoni te faraoni. Ai me të vërtetë i ka shkel të gjitha kufit, ha? Nuk e ka shkel vetëm një kufi. Ai ka shkel krejt kufit, ka dal, s'ka kufi mos që ka me të pa shkel. Krejt kufit i ka shkel. Thotë, megjithatë, ju shkoni te ai, flitni atij fjalë të buta, subhanallahu. Bonu të but me ta. Me qëtë njeri që i ka shkel krejt kufit, bëni të but me ta. Ndoshta ai kujtohet
friksohet edhe kthehet te udha Allahut. Andaj, edhe në këtë rast, edhe marmikun më të madh duhet të qenë i butë, ngase butësia është cilësi e fesë islame. Ky ajet është në surën Taha 43 dhe 44. Sa i përket haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi kemi këtu kemi shkruar disa prej tyre, do të i shpjegoj pak më shpejt. Thot në një fjalë, kujt i jepet butësia, atij është dhënë mirësi e madhe. E kuj nuk i jepet butësia, pra është i vrazhdët, ati nuk i është dhënë as pak mirësi. Pra, njeri që është i butë, ju ka dhënë kretë mirësia, kretë sanët e mira, përmes butësis ka me arrit me i bo. Nga se që ka mund me bo me fjallët mira, nuk mund me bo me fjallët këqia. Që ka mund me bo me sjellit mira, nuk mund me bo me sjellit këqia. Që ka mund me bo me fytyr të buzëqeshur, nuk mund me bo me fytyr të mëralt. Që ka mund me bo duke lëmu një fmi, nuk mund me bo duke rafat fmi. Andaj kujt i është dhënë mirësia, butësia, ati është dhënë tërë mirësia. Kujt i është ndalu butësia, ati është ndalu çdo mirësi. Tjetri hadith thot, transmeton Aisha, gruaja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tregon thot, ishme duke ecë me profetin sallallahu alaihi wasallam një ditë rrugës, edhe kalun aty në Medinë do jahudi. Kur afrohen afër nesh, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në vend se me i thon selamu alaikum, selam aleikum, i than seam aleikum. Palle, që do më than, vëse me i than pa që a qovë në bity, i than vdekja qovë në bity. Ja hjekën një shkron, edhe ajo e ka kuptimin vdekja qovë në bity. Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem, pasi ishte i butë edhe marmis të ti, nuk shkojmë ju bërti të misha me nane, me babe, ku e diqka, ju tha, wa aleikum, edhe në bijuve qoftë. Aisha thot, une mendova se Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem nuk i kuptaj ata. Nuk i murë vesh ka pithojnë. Edhe thot, unë e filova, unë nërvëzova. Edhe filova me ju thonë, mbi juve qoftë vdekja, malkimi, poshtrimi, qka slash sen pa ju thonë. Thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, oj Aisha, si lubut, pse po i thu këto fjalë? Nga dal, nga se Allahu e do butësin në gjdo sen. I thash, ja Resulallah, a nuk i ndëgjove se thanë vdekja qoftë mbi ty? Thot, oj Aisha, unë i ndëgjova ma mirë se ti, po t'ja së ndëgjove, që ka ju thash unë, që ka ju thoja ja Resulallah, ju thash edhe mbi juve qoftë. A nuk e din ti se lutjet e tyne për me vdek unë Allah i si bën kabul, kurse lutjen ta me vdek ata Allah i ma bën kabul, kush fitaj? Unë e fitova. Dhe në thot, unë e thash mbi juve qoftë vdekja, Allah i mu ma bën kabul edhe ata i malkan edhe vdesin. Kurse ata pse lutën kundër meje për me vdekun, Allah i se o bën kabul. Do më thonë, ti s'pate nevoj me i malkue, me bërtite, me ngritë zanin e qka mos me thonë. U mjaftu që ajo butësia jame, do në thotë edhe në momentin që ishte kritik, e loj ofendime me thonë, nuk tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por në një anë u tregu i butë me armeqët ja u kthej që shelypën. Në anën tjetër nuk e ofendaj, nuk e ofendaj me tepru, pra edhe u boj butë, por nuk ja u la me thonë ani qysh po thoni ju, edhe me u kalzu i dopt. E vërtetaj se është pejgamber edhe është i matur edhe në momentin që dikush e kritikan edhe ofendan, nga se në një hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a dini kush e i fort? A dini kush e pelivan? I kanë thonë ja Resulallah, i fort është ai cili rëzën tjertë, i mund tjertë edhe ishti përfumi. Thot jo, pelivan dinin islam, i fort është ai cili e mund epshin e vetë, e mund i natin e vetë në vetë vete. Se këllaja mirëzu tjertë, ama mirëzu vetën ta në zërë. Mirëzu vetën ta në zërë. Do në thotë, kur je nervaz, kur je në probleme edhe kanë rrugë të lashët, qëtër me enal vetën, qëtër je burë edhe je i fort. Edhe në këtë rast, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse nuk enal ke kërkuj se ishte kryetar shteti, me ju thonë qka dojke, me ju bërti qka dojke, a je enal vetën, edhe ju tha, vetëm një fjalë, ju dha me kuptu se, unë jo që smojmë ja u këthy, por unë ja u këthej me të butë, ashtu qësh ma ka leju islami, nuk e te praj edhe nuk dalë pi kontrolës. Si kurse dikush që, kure kapin telashët e veta, delë pi kontrolës edhe pastaj vjenë edhe të kërkan fali e thotë, me më falë se kam qenë nervoz, asë se kom ditë se qka jëmë të thonë. Ajo gjendje që mësë me ditë qka jëtë të thonë, ajo është gjendje prej shejtanit. Vjenë edhe kaplen njeriun edhe ja ersën trunin, se që thëtë një djetar, shejtani ndikon në zemër, edhe e kalë zemrën me inatin e vetë, sa që ajtimi i zemrës e nëzhe pasaj, edhe i nëzhin edhe damart, gjokin damart, edhe thëtë i nëzhinet edhe ftyra, edhe i mirën mentë nuk e di se që kanë të thonë.
Andaj për mësë me pru punën që mësë me ditë që ka është të thonë njerëjo, nuk banë me u banë nërvaz, po duhet me qeni butë. Thash nuk është butësi që me thonë ani, po më shanti, po më ofendan ani, ma lujtë e mejën, ma more pasunin, ma more shpin, ani, s'ka problem. Jo, ty me i dalë për balë pasunis tane, po qka në formën matë mirë të lejume. Nëse duhet me i folë ati mësë shko me vra, nëse duhet, po thonë, me vra një mësë shko me vra dhejtë. Dhe më thonë, se cilin sens si pas masës se caktum mësë me te prunë kur gjë. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur e ofendun i thonë, vdekja që në bity, ai nuk ju tha, vdekja mbi juve, mallkimi mbi juve, Allah ju vraft, Allah ju shkatraft, e vëse me shku mira diku i shuplak, se te praj me ta, për ja u kthej qaq sa ata, i thanë, ata i thanë vdekja mbi ty, edhe kjo tha edhe mbi juve, që është vdekja, pra ja u kthej qaq sa e lypën ata, edhe qaq sa e meritonin ata. Në një hadith tjetër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e do butësinë në të gjitha gjanat, në gjitha gjërat e do butësinë. Këtu është për qëllim që më boj butë në gjitha punët edhe me gjithë njerëzit. Thash, jo, nëse i nxën rrugë dy fëmijë, djalin tanë edhe djalin e këshisë që janë për la, djalit tanë veç më boj kishe për imshan e djalit këshisë me imshu sa të munësh. Jo, më boj i butë në të gjitha gjërat dhe me të gjithë lojët e njerëzve, si që përmendëm edhe marmiqët e tu. Allahu është i butë, vetëm Zoti i butë. A ka mundësi Zotin me nalë dikush më boj i vrashdët? Jo, është i butë. Dhe do butësin dhe jep shpërblen për butësin atë që ka nuk shpërblen për vrajshdësin. Nëse bësh i vrajshdët nuk ki se vapë. Nëse bësh i butë ki se vapë. Qështu përdo me thonë që kjo jetë. Që kjo adith. Një dit tjetër, thëtë e nësi bën Maliku Shoki Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, thëtë erdi një njeri në gjami, një nomad, një njeri, një qoban i maleve që kur s'kish ardhë në katunas, në sheras, zdike për feje. Veç kish një, o bo musliman, karë në gjami, e thot kërë në gjami nuk e dike që në gjami duhet më falë. Edhe në gjamia nuk është për sene tjera. Thot a i filloj në një qoshet gjamis me ndërjush, thot të urinaj, të kry nevojnë e vogël. Me një qoshet gjamis. Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kër e panë, fillun atë shumë, thot Enesi, ky transmetusi, atë shumë fillun me i bërtit sa e friksun pa masë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur i pa që ata po i bërtasin edhe u qun kaj me nal, ju tha, "Lene. Lene mos e ngacmani." U tregu i but. E la derisa përfundoi punë, pastaj e mur, e afroi afër vetit shokëve të vet, ju tha, "Merrni një kofë ujë edhe hudhjani aty vendin, nga se ishte zall, ishte shkretin, nuk ishte pija në xhamin atku." Edhe i tha këtij personit, "Allahu o filan, Allahi nuk i ka bën xhamit për kësi punë. Allahi xhamit i ka bën për më falë, për më lutë, me përmend Zotin, me ngut ders, për që sosana." Shokët vetë ju tha, "Pse ju deshtët me i bërtit këtu edhe deshtët me kap, me zër, me nalë dhe me qitë për jashta? A kini haru që Zoti ju ka qu juve, mas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, na duhet me pasu rrugën e ti. Allahi ju ka qu juve, me i letësu sanët jo, me i vështirësu sanët. Bashkë kur e sheni që dikush për gaban, ju që atërë mu kalzut but me ta. Se kur tjetri kalzot i but me bu, unë normal që do të kalzom i but me ta. Nga se smuj mi bo, unë mi bërtit, kuraj posilët mirë me mu. Ama kuraj janë të ju sjell keq, ti që atëherë me u kalzu i but me ta. Tha, innama buithu mu jesërin, walem tu baathu mu asirin. Juve ju ka që zoti letësus, nuk ju ka që vështirësus. Mos i vështirësoni sanët, mos i bërtit një njëri o të panevoj. Ky njëri, kër i niti këto fjalë, i pështu në lëtë pikëzimit. Edhe qka tha? Ja qiti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dorën edhe tha, o Zot, bën rahmet për mi meje, edhe mbi Muhamedin, e mos bën rahmet në asnjonin për këtyne. Qa që i kishë marrë i nati ata. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pasu edhe këtu ka baja, mos dike, qa që dike, e që kam i bo, mi thonë apet, ty njerë unë ta falja ka bove, pëse po ka bën për zdyti që tash? Apet, u boj but për jamirë së Allahësëm, i tha, o filan, mëse ngushto rahmetin, sa Allah është Rahman edhe Rahim, qele, qele pak, qele, letishti Allah edhe këta në rahmetin e vetë, nga se Zoti ka rahmet për të gjithë njerëzit, pse për ngushtan, edhe këta në të hynë, pa i qatë shumë që e dëjështi Muhammedin, së Allahësëm, qatë shumë që e afraj, a i thak, maraj kërkosh më sinje, vezhën a dëtë, do dha Muhammedin, së Allahësëm, ishte i but edhe me këtë njeri. Një ditë një shok i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam i tha për një fis. Fisi Daus, një fis. I tha, ja Resulallah, lutë Zotin
التي شكات روية أتفيسن شرة التي شكات روية محمد صلى الله عليه وسلم بوستشيشي هذا في الله مولود أو ذات أو ذزايا في سندوس سبحان الله إشتي بوت نكتا أو ذات ما شكيبهم ذات مالكاي مالكاي في سندوس يو لوت كاميرا مس لوت كاكيتشا محمد صلى الله عليه وسلم أو ذات أو ذزايا فیسین دوست پس هم مالکو اوت زایه بوری فورت لوتو کامیرا مسلوت که کیچا خورست ترانسمتان رسول الله صلی الله علیه وسلم ثبت کر کمیک پی طایفت پری اتی چتیتی چه فیسی ثقیف اکنجویت می گور مت نلای می دوچل می بورا می گرا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم کامایت کوکن اتی می دور تویتا ده جاکون گا کوکا دیری کپیک پر ثمرات کنده ناتو مومنت تو ایک ده تو ورپو Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka bo asni dua tjetër vetë se ka thon Allahumma ghfir lahum fa innahum la ya'lamun o zot falë që gjunat që janë të bë, nga se s'jan të di çka janë të bë. Unë edhe ti, nëse na ndodh një e keqe, dikush na bën një të keqe dhe vjen me lyp halal, e çan një njeri më fal, çka i thu? Njëherë letum qetësohen nervat ju, s'munesh më afal më një herë. Edhe nëse s'mon më janë zirë hakun, dikur ja falë mas një avë dy kur zbutësh. Ama Muhammedi sallallahu aleyhi sallam nuk për lutët për ta më ja falë Allahi mas një muje, kur o zbutë. Po për lutët ata t'ju e gjujt me gurë, kuj për lutët o zëtë falë, ja unë qatë moment për ja o falë. A mund me bon dikush këta? Njerëzit pimshojnë me gura i për dhëtë falë, ja Rabbel Alemin, se s'pedin që ka janë të bon. Po e ka parasysh gjendjen e tyne. A ka një njeri që mund me bon qështu? A ka njeri që ka zbutë, që ka sjellshëm me tjetër dhe rahmetli? Po e qënë Allahu me laqën e maleve zbashku me Gjibrilin, me Gjerailin a.s. Edhe po e shojnë Resulullajnë të përgjakshëm, edhe po e thojnë Allahit po të bënë selam, që ku e me laqë e maleve, bënë qka dush me këtë popullur në e me laqën, e pa zoti qka të bënë ata, ata e mushën kupën. Me laqëa, po tutët se, qa që në rëzua dhe me laqëa, po tutët se pejgamberi sallallahu a.s. Spëdina i plan, me laqëa ka bo planin që shmi shkatru. Pithot ja Resulullah, ky fes është midis dy kodrave. Nëse dënë, une urnaj për me u bashku të dy kodrat edhe mi shkatru nër ta. Muhamedi sallallahu a.s. Ma i but, ma rahmet gji, se vet me laqëa. Po i thot, jo, jo, mësi shkatrone. Na shtapi pasarzve të këtyne, kanë me dalë njerës cilët kanë me ju lutë zotit, kanë mu falë. Subhanallah. Nuk shkoj pasarës të ty në një pa mesa, nuk u bon musliman, po ata vetë u bon musliman. Ata vetë erdita që mu bon musliman, andaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u tregu i butë. Jo vetëm kaq vëllazni, do t'i përmendi edhe disa shambuj tjerë, shkurtimisht, tash jo me njerës, po me kafshë. Kallëzum nëse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte i but me miqtë të vetë, me armiqtë të vetë, në pace edhe në luftë. Në pace në xhami, në luftë me ata që e gjuishin. Sa për ilustrim do t'i përmend edhe disa shembuj të butësisë ti edhe me kafshët, edhe me hajvanatin. Subhanallah, një gjë të tillë nuk e bën kërkush, edhe pse pretendon. Shiko, ai thot, pimson njerëzit që pejgamberi pimson njerëzit për devet. Pimson njerëzit për lopët, për macat, për pulat, për qentë, për kretë pimson. Thuaj ky pejgamber, s'ka punë tjetër veç më marr me këto sene. Çka do të kupton kjo? Kjo nën kupton se dini Islam është interesuar për kretë senet. Kjo nën kupton se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çaj i msinat i ka kthyr edhe senet i ka kthyr sa më but, sa më mirë, edhe për kafshët na ka këshillu mos jell mirë me to. Po thot, kur të ecni kur të udhtoni me deve, në arabinë atko me deve që kanë udhtu, thot kur të udhtoni me deve, nëse jeni të udhtuni për kullota, nalë një devet letë hanë ka pak barë, mësi munani shumë, subhanallah, pejgamberi për në manë dërës për devet, po për rahmetit madhë, për butësis madhe që ka pas me kafshtë. Thot, nalë në letë hanë ka pak, mësi munani, a nëse jeni të ecë me një udhë ku s'ka kretë është kretin, s'ka ku me kulot, mësë nalë një me botë të reqilëk, a munale me angrë me pi për veti devet mullodhë, qka esni sa ma shpetë sa jenë të forta, e kanë barkin plët hala. E kur çka një atje, tani ju nalë në edhe knaqë në, për vetë, ama që t'ju një barë dhe deveve. Qyre edhe qita përna përmenë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Shënani ma muslimi. Po ashtu thot, në friksa neve duke në këshilu. Thot, o bura, o ju musliman, një grue ka hynë gjehenem për shkakt një macës. La ilaha illallah. Që në kuptan se ajo ka qenë muslimane, ama për shkakt një macës ka hynë gjehenem. Si ja Rasulallah,
thotë kam shelë në dhomë. Nuk e kalon as me dalë, me hangre, me pi, pirrës këtë zotit, as nuk i ka dhonë, kër e kam shelë, si ka dhonë me hangre, dere sa maca ka ngordë, ka cofë. Thotë Allahu, përshkak që se maca ka qunë gjëhenem. Subhanallah. Feja islame, i pas ka parasysh butësin, thjesësin, edhe me hajvanatën. Nëse është bon shkaktar një macë me shtinë gjëhenem, këtë grua, sa e sa njerëz janë shkaktar që me vdek e vlatë të tyne, qka? Të pasjel, nga se nuk silët, nuk e këqyrë baba fëmijën e vetë. Nuk e qënë as të mjeku, as nuk e edukën që shduhet, edhe prind, fëmija i ti bëhat i pasjel shumë, ndaj Allahut, edhe shkon gjëhenem. Ky prind që është boj pasjel shumë me fëmijën, se ka eduku me islam, nëse fëmija ati e ka mëritu gjëhenemin, atëra nuk ka pjesë në këtë faj edhe baba i vetë, ka edhe baba i ti pjesë në këtë faj. Në një hadith tjetër, thëtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu urdhëron me qeni butë. Pra, thash, nuk është Zotis për në thëtë, e, po, Zotin që muni mu kanë të butë, bëjt të butë. Që s'moni s'ka gajle? Jo, jo, Allah i për thëtë, pa tjetër mu kanë të butë. Thëtë, kur të pritë një diqka, pritë në me të butë. Mëtë në butësishtë. Ku ta merë pulën, e lopën me prejë, mosu, kalza aty me qitë trimnije, burnija, au, me bërtite, me kapata, me mimim shumë, me sakitse, ku e diqka me masakru. Po në mënyrë të butë, në mënyrë tjeshtë, edhe pse ju duke e prejë, duke e thejer kafshën. Thotë, kur ta mërni kafshën me e prejë, më prehen i mirë thikën që ta rahaton i kafshën. Po ashtu e ka pa një ditë një njëri, sallallahu aleyhi vesallam, duke e mprejë thikën sytë kafshës, edhe i ka thonë, mëse mprejën sytë kafshës, se ti kështu dy herë e prejtë ato, dy herë e myte, njëherë që po ta shetë thikën, edhe s'dyti që e kur ta prejnë, pa marë parasysh ne, që ka thojmë, a merë vesh kafsha, kur jem të prej, që pëdojmë me preja jo, ti prej edukatës tonë nuk bën ti me mprej thikën syt kafshës. Qa që dush me qeni but me kafshën? Deri në qëtë gjendje. Pashtu thotë profetës sallallahu aleyhi sallam, ose të regon Abdullah ibn Omeri, thotë Muhamedi sallallahu aleyhi sallam, ndaloj të merrej në shënjestër gjdo kafsh, edhe gjdo shpenz, edhe gjdo gjët tjetër e cila ka shpirt, me marrë në shënjestër. Hajde me lastë ka pëmuj me qëllu pulën me mytë. Hajde me pushë ka pëmuj me evra zogun. Përveç nëse e ke me evra ata për gjëveti me ngranë. Shotën, pulën, ku e di qka gjera tjera cilat vriten për gjëveti për mi ngranë. Ndërsa për mi marë shaj, veç me gjujt, me lidh pulën, edhe hajde kush për e gjunë me gurë, kush për e qëllën me lastëk, është haram, haram, haram. Është ndalume dhe duhet me qenë i butë dhe me ta. Kjo në ebë me kuptu se na nuk lejot, nëse shojmë një zëgë, një plumë, në kulmë, në, ose në telat rrymës, nuk ban me gjujtë, hajta po mujmë ja qëllu, si do mas djemë të ri. Është haram, po në se qëllova, si bona kur gjanë, a ja qëllova, jo, ajo është problem tjetër. Ti nuk gudzan edhe mas me ja qëllu, zgudzan me friksu plumën, që është edhe në telë ose në kulmë. Nga se një gjatë tjilë është ndalume, ti zbën me marë ata, me friksu. Nga se muslimani e ka të ndalume me i tut, krejt gjërat. Edhe nuk banë me tut edhe njerion, me i dalë pimprapa edhe me prejk, qëfë ditë ose natë, me thonë tuta ose deshtave që me bua i gare. Është ndalume, është haram. Nga se muslimani zbën me atramas qërpikin e syrit muslimani tjetër. Nuk banë me atramas qërpikin e syrit. Këto e në mësime të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Një ditë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e pa një deve që ju kishë ngjit barku me shpinë. Thatë, si kishë dhanë me hangër zotnia i saj. Edhe tha, kur e pa këtë deve tha, tut ju një zotit me këto kafsh, i kini amanet këto kafsh, tut ju një Allahut. Se ato nuk folin, andaj, masis folin, jep një me hangër mirë atyne. Edhe qitë ju një barë në shpinë sa mujnë me bajtë. Sa s'mujnë me bajtë, mësë qitë. Edhe mëse le pa hongër, sa jo s'pëdi me folë, tash pëse s'pëdi me folë, ti le pa hongër. Jaru e mirë, ja shqite. Edhe një adit tjetër të fundit që ka përmenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rreth kësaj teme, është rasti kur një ditë profeti sallallahu alaihi wasallam ishte me doshok të ti duke ecë rrugës rrugëve të Medinës, edhe ndëgjoj një bërtim, ikni, largohuni. Njerëzit të gjithë filluan të ikin, edhe i tha një Resul Allah, ikë se është tërbu një deve. është tërbu, ka dol meç. Ka dol meç një deve.
edhe ka pezën rrugës pe gjun me shkelma ose pe kafshon me dham. Andaj ikja Resulullah se po të hanë edhe ty. Pejgamberi alayhi salatu vesselam i inspiruar nga Allahu nuk u largu. Nuk u largu pe vanet. Devja me të ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u ndal para këmbëve të tij më një herë. As nuk e kafshoi as nuk e gjujti me shkelma. Jo vetëm kaç, u habitën shokët e tij si u ndal para Resulullahit. Jo vetëm kaç, por filloi devës ti piknin lot. Subhanallah. Edhe aty në atë moment ndëgjoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i heshtur sikur dikush po i fleste. Pastaj tha: "E kujt është kjo deve?" I tregun e filanit. Tha: "Thirrmani filanin, erdh zotnia i devës aty." Edhe i tha këtij zotnis. Tha: "Devja tash muanku, pak më përpara muanku në ty." Foli devja, Allahu ja mundsoi me fol. Me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam veç. Foli tha devja dhe muanku se ti spijep me hangër sa duhet. Edhe pe munan piqet në shpin rëndësi pesh, ma shumë se që ka mun me bajt. Tha, ose maje që është duhet, ose shite o zëtni. Shite le tablen tjetër kush. Mëse maj me munu. Pra devja, e dinte subhanallah se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte rahmetxhi, ishte i butë edhe me kafsht, edhe i kipi të shpia zëtnis, e duke vrapu rrugës për mësme mujt me nalë kërkush, shkaj dejt e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo pra vlazni është feja islame. Feja islame, feja butësis, feja respektit ndaj çdo krijese, edhe ndaj hajvanve. Dhe ndaj çdo krijese që merr frym, që ka shpirt, dhe që nuk merr frym ose nuk ka shpirt. Kjo është feja paqes, largë çdo tmerri, vrasësie dhe terrorizmi. Është islami, të cilit kërkush nuk mundet me jam vesh, as edhe një të keqe. Pa marë parasysh se dikush pretendon se feja islame është e vrashdët, muslimanët janë të vrashdët. Muslimanët, për vrashësinë e tyre, nëse janë vërtet të vrashdët, dikush prej tyre, ata e përfaqësojnë veç vetën e vetë. Feja nuk i mësën qashtu, feja nuk i urnën qashtu. Edhe një musliman nëse bën një send keq, kërkush nuk duhet të akuzoj kret ymetin, as nuk duhet të akuzoj islamin. Për kundrazi, ata që janë të vrashdët, ata që janë të rrept, ata që janë të vështirë, ata që nuk janë sjellshëm dhe të butë, janë vetë jo muslimantë, të cilët për me imbulu gabimet e tyre, i ofendojnë edhe i quajnë muslimantë si të vrashdët dhe njerëz terroristë. Mu për këtë shkak, ata pra në i quajnë islamin si feje tillë, vetëm për të mbrojt vetën e vetë dhe për të imbulu fajet e tyre. Nga se, ata kanë një filozofi dhe strategji mbi të cilën jetojnë, duke thënë, sulmi është mbrojtja më e mirë. Kështu që, për t'i mbrojtur dhe për t'i arsyetu dhe për t'i fsheh vrashdësit e tyre, keq sjelljen e tyre, ata me gjërat të tila i ofendojnë muslimant, mësimet e fes që ja undalojnë ato gjërat këqia. Kështu vlazni, dikush mundot t'i shet islamit men, t'i shet muslimanve mend, edhe pse për veti nuk kanë mend. Mundot dikush të sillet but me qenin e me marrë, e në fakt me djalin e vet nuk sillet but. Ka njerëz të cilët, pra prej jo muslimanve, janë aq të vrazhdët me fëmijët e tyre dhe s'kan rahmet, e marrin djalin edhe çikën, e gjujnë masi t'ju lejnë në kontinjer, në kontat e borllogut, ose i lanë para dyrve të familjeve dhe të banesave. Pa faj, s'ka faj fëmija pse nanën e ka tillë, pse babën e ka tillë. Pra, e gjunë fëmijën dhe s'ka rahmet për djale as për vajzë, në anën tjetër mua dhe ty munot me nashit menë se i kanë zerë pasaport qenet. E gjunë djalin në kontë bërlogut, e në anën tjetër e krejë dhe e lanë qenin edhe jeton me qenë. Kjo nuk është feje, kjo nuk është kulturë, kjo nuk është edukatë. Spari edukat është të sillesh mirë me njerëzit, pastaj të sillesh mirë me kafshët. Nuk është respekt edhe butësi që në emën ose në llogari të vlatëve tu ti dush qend. Nga se me kalimin e viteve, patjetër duhesh me fol me dikën, duhesh me kalu kohën me dikën. E kur e ke gjuajt djalin tan edhe çikën tanë në kont borllogut, atë normal se s'mun me e gjet edhe një herë ata. Edhe çka detyrohesh? Detyrohesh me shku, edhe me gjet një qen ose një mac
edhe me dashnë vend të vladit. Këto sene nuk në imësën feja. Feja në imësën me qenë të butë me të gjithë, edhe me njerëzit edhe me kafsht, por jo vetë me kafshet e jo me njerëzit. Ku dikush tjetër, thash e përmenda dhe po e përsëris, mundohet që të cilët i butë me kafshet tyne, në anën tjetër vrasin njerëz, maltretoj njerëz, qoftë njërë direkte me armë me pushk, qoftë njërë indirekte me drogë, me alkohol, me prostitucion, me bigjaz, me bastore, e me gjërat nga më të ndryshmet, me kushte të randa ekonomike, mundohen t'i mbysin njerëzit dhe t'i shkatrojnë ata, duke mendu se civilizim është veç me i përkra të drejtat e kafshve, ku mbeten të drejtat e njerëzve. Numër një duhet të jenë të drejtat e njerëzve e pastaj të drejtat e kafshve. Kështu vllazni, thoni elhamdulillah që Allahu xhaleshanuhu na ka bë musliman. Por musliman të cilët e kuptojmë islamin, jo musliman të cilët friksohemi dhe na vjen marrë me thonë se jemi musliman. Nga se, për të qenë musliman, duhet me qenë i butë. Për të qenë musliman, duhet me kuptu realitetin e fesë islame. Nuk është veç me thonë jam musliman dhe mës me ditë kur gja. Jam musliman dhe mës me praktiku fenë. Jo, ti e faqebardh me fenë tane, po nëse din me praktiku ata, nëse din me ju kallëzu tjerëve se je i butë dhe i thjeshtë dhe i dënë të tjertë, edhe munohesh me inimu edhe ati që sa musliman, nga se për me inimu njerëzve, nuk ka kusht me e pa vetë që po falet, nuk ka kusht me e pa vetë që se ka kryqin qafë, edhe ati që e ka dhe se ka, kur është nevoja duhet me u tregu i butë dhe mëshirëshë me ta, e kur është nevoja me u tregu i rept, tregon për se cili në vendin e vet, në kohën e vet, ashtu siç kërkohet. Pa unë bërkohë tani do të ndërprej këtë temë, nga se besoj se qëllimi i asaj çka është ligjëruar për ta, vetë se është thënë, pra e pata për qëllim të tregoj se feja islame në krye me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është e butë, një urdhëron për butësi, dy pa marë parasysh kjo butësia është me muslimant apo me ju muslimant, është me njerëzit apo me kafshet, është me antarët e familjes apo me njerëzit që si njeh aspekti. Kështu që njeri ju duhet jetë i butë, duhet jetë i sjellshëm. Kjo është edukate Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, të cilën duhet me pas parasysh se cili njeri. Dhe në momentin që tregosh jo i butë me të tjerët, nuk ki kur fararsyje me u arsyetu një, dhe dyta do të dënohesh dhe ki gjunat të Allahu xhaleshanuhu për këtë sjellje të keqe, nga se përveç vetë që ja qëtë ftyrën e zezë duke u bon i shtirë edhe i keqë edhe i vrashdët, ja qëtë ftyrën e zezë edhe islamit, nga se të tjerët nuk thonë se është bon i rept dhe i pa edukum filani, por thotë jenë bat pa edukum muslimanët, kështu që e qënë sjelljen e keqe tonën në adres kretë muslimanve. E ne nuk duhet në adres të kërkujt punojmë, por në adresat tona. Në fund lusë Allahu subhanahu wa ta'ala, të na bëjmë musliman të devatshëm fillimisht, e dyta të na bëjmë musliman që e kuptojmë realitetin e islamit, e treta të na bëjmë musliman të cilët lexojmë, pastaj musliman të cilët e praktikojmë islamin, dhe në fund musliman të cilët krenohemi me islamin e pastër, jo me islamin e njëllosur nga filani dhe fisteki, që shu ka tek ati me bo për qefi, por me islam që buran nga Kurani dhe nga Suneti, pa e përzime fjalt edhe qefet e njerëzve. Lusë Allahun Azrujel të nabëj kabul këtë të bim, të nabëj për atyre që na falen gjunat kur qohemi nga këtë të bim, dhe për atyre të cilët do të atakojnë Allahun të knaqër ndaj tyre, pra Allahu i knaqër ndaj tyre dhe ata të knaqër ndaj Zotit tyre, dhe gjithashtu të jemi për atyre të cilët për hatër të madhnisë Allahut e takojmë edhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në xhenetin e tij. Allahu وحزون فيهن رطب مؤات منهن كالزنحرون لا أعمل الظن إلا فيما تسوغ الظنون فيهن رطب مؤات منهن كالزنحرون لا أعمل الظن إلا فيما تسوغ الظنون يا من تمجن مهلا قد طال منك المجون هونت عسف الليالي هونت ما لا يهون يا من
تمجن مهلا قد طال منك المجون. هونت عسف الليالي هونت ما لا يهون. يا ليت شعري إذا ما دفنت كيف تكون. لو قد تركت صليعا وقد بكت كالعيون. يا ليت شعري إذا ما دفنت كيف تكون. لو قد تركت صليعا وقد بكت كالعيون. لقل عنك غناء دمع عليك هتون. لا تأمنن الليالي فكلهن خؤون. إن القبور سجون ما مثلهن سجون. لا تأمنن الليالي فكلهن خؤون. إن القبور سجون ما مثلهن سجون. كم في القبور قرون من مضى وقرون. ما في المقابر وجه عن التراب مصون. كم في القبور